Po du mu këthy të gjeladinim. Po. Qëka të ka shty me, me u bo stomatolog? Stomatolog? Mm-hmm. A stomatolog, a stomatolog për fëmi? Po, për gjithësi, stomatolog për fëmi. Se kjo edhe ma e veçan, përveç që stomatolog për fëmi, që e dim që nuk është ma letë se vjen një burë ose një zonjë, ullet aty, më i dhimti si dhimti, dhe aty dhët me kry punë. Po. Po, të fëmijet është kajtë një qka tjetër. Tash, po flasim që kam ka shty me shku në stomatologi. Mm-hmm. Kom qenë të përgadit në kurs për kimi edhe për biologi. Unë përqeshë në Selandë. Edhe, tash duhet me përmendë, realisht që e vërtetës që ka është, edhe djali dajës që është Kurtan Kajtazi, është emër publik, ta pse s'po provon me shku me aplikun stomatologi? Të mëllon të ishe me qenë kimist me profesion. Ose biologi, para me nda. Me qenë më së në vëndës. Ju keqë, po nuk mund është me mbjetu. Krejt jetën me fëmi edhe po, plus që, thu, që po thu nuk mund është me mbjetu. Me mbjetu me tarna që i kisim së në vëndës. Po. Edhe nëse të dy prindrit punojnë, nuk mundën sënë Prishtinë me jetu në paluks. Me kalu mujnë me parna që i kanë prej arsimit. Arsimit, po. Nëse nuk ndimon dikosh prej anash. One nuk kanë tyra. Në muan, ka qenë djali doje që më kanë zitë për me u përgadit, me apliku edhe jo më pranu në vitin 2000.